Përshëndetje miq, paqja e Zotit me ju. Folëm në temën e kaluar për problemin që e pengon Perëndin që të na përmbushi shpirtërisht me frymën e Tij. Dhe thamë që vetëm me anë të marrjes së frymës së shenjtë që Perëndia jep kujtdo që pendohet në rrugët e Tij mëkatare dhe ndjek planin e Tij të shpëtimit, për të cilin do flasim sot, njeriu nuk përmbushet dot shpirtërisht dhe nuk arrin dot atë balancë shpirtërore për të cilin kanë folur njerëzit ndërbreza. Pra jo më kot, Perëndia thotë në shkrimin e Tij që shumë janë të thirrurit, po pak janë të zgjedhurit, sepse zgjedhurit e Perëndisë janë vetëm ata të cilët afrohen tek Perëndia dhe heqin dorën nga egoja e tyre, nga rrugët e tyre. Dhe në fakt thamë që njeriu e ka shumë të vështirë të kthehet te Perëndia sepse njeriu ka shpikur dhe fe. Pra me anë të mëkatit të tij, çka është rruga satanike që Satani ka mësuar njeriu që në fillesat e njerëzimit, njeriu ka shpikur dhe fetë e tija për të gudulisur veshët e tija, le të themi, për të kënaqur egon e tij dhe që mos të afrohet me të vërtetën që na jepet në shkrimin e shenjtë nga profetët, apostujt dhe na vet Perëndia në birin e Tij Jezu Krishtin, për cilin do flasim më në hollësi. Dhe çfarë ndodh? Për shembull, shumë fe, më saktë të gjitha fetë botërore, përveç krishtërimit të vërtet biblik, i mësojnë njeriu që zgjidhjet e problemeve të tij i vinë nga përbrenda, pra njeriu i gjen vetë përbrenda përgjigjet e tij. Është plot bota me këto teori sot, sidomos sot që flasim, që jemi në këtë epokë të quajtur si postmoderne, ku ka dalë edhe më shumë kjo teologjia New Age, pra teologjia e epokës së re. Pra New Age është përzierje të gjitha filozofive dhe të gjitha feve në një teori të vetme, pra New Age, epoka e re. Dhe i thuhet njeriu që çdo fe mëson të njëjtën gjë, që ti përgjigjet i gjen përbrenda. Po të hulumtosh për brenda vetes, ose po të meditosh, po të hidhesh brenda vetes tënde, ti gjen të gjitha përgjigjet. Dhe si rrjedhoj gjen dhe zgjidhjen e problemit. Në fakt, Bibla mëson të kundërtën, komplet kundërtën e feve njerëzore. Për brenda nuk gjen zgjidhjen e problemit, po gjen vetë problemin, që është mëkati i njeriu. Sepse njeriu është nga natyra mëkatare, është prishur nga mësimi i Satanit, nga fara e Satanit, që u mboll tek Adami dhe Eva, dhe si rrjedhoi ne në ADN-n ton, dhe ADN-ja është një informacion, pra për ata që njohin pak shkencën. Informacioni jonë është prishur dhe është informacioni i çrregullt, që do thotë ne nuk gjenerojmë dot balancë, nuk gjenerojmë dot harmoni apo mirësi. Pra ne jemi prishur në natyrën tonë, që në kohën e Adamit dhe Evës, në kohën e krijimit, nga angjëlli i rënë, pra Satanai, dhe si rrjedhoi ne gjenerojmë vetëm mëkat. Por Perëndia ka një plan për shpëtimin e njeriut, dhe gjatë gjithë historisë biblike na tregohet se si Perëndia ka vepruar për ta shpëtuar njeriun, sepse do njeriun. Por ama shpëtimi vjen nga mëkati. Na thuhet pra që shpëtimi është pikërisht falja e mëkateve. Ky është shpëtimi. Dhe nëse falen mëkatet, njeriu kthehet në rrugën e Perëndisë, merr frymën e shenjtë nga ana e Perëndisë. Ai vazhdon të jetë natyrë mëkatare, sepse thonë natyra e tij është prishur, por na thuhet në shkrimin e shenjtë që fryma e shenjtë lufton me frymën e mishit për ta bërë njeriu që mos të mëkatojë, ose të paktën mos ta dojë më mëkatin, edhe të ruhet mëkatit. Dhe thamë që shpëtimi është falja e mëkateve me anë të dhuratës që Perëndia ka dhënë në Jezu Krishtin. Jezu Krishti është fjala e Perëndisë, është biri i Perëndisë dhe është vetë Perëndia, është 100% njeri, i lindur nga një virgjëresh, pra virgjëresha Mari, ka natyrën njerëzore dhe natyrën hyjnore. Pra nuk është njeri Perëndi, është 100% njeri, 100% Perëndi. Emri i tij Jezus do të thotë Jeshua, është përmbushja e gjithë profecive, që do të thotë Perëndia shpëton. Pra është Jahve, që është emri i Zotit në Dhjetën e Vjetër, dhe Jasha, që do të thotë shpëtim. Pra Perëndia shpëton. Dhe si shpëton Perëndia? Shpëton që me anë të kryqëzimit, Jezusi pagoi çmimin për mëkatet e botës. Pra Perëndia ka dhënë këtë dhuratë për të gjithë botën, dhe kjo dhuratë është falas. Pra mendoni dikë që jep një dhuratë. Ajo është falas. Nuk është se Perëndia kërkon një gjë tjetër nga ne, përveç se të pranojmë këtë dhuratë. Dhe Bibla na thotë që kjo është dhuratë e hirit të tij, është hiri shpëtues. Hir do të thotë dashuri dhe mëshirë pa merituar. Pra ne nuk e meritojmë këtë gjë, por Perëndia na ka dhënë këtë dhuratë për gjithë ata që duan të shpëtohen nga mëkatet. Dhe si mund ta pranojmë këtë dhuratë? Së pari është një njeriu të pranojë, të
të pranoj jo me veten e tij, se me veten e tij nuk e pranon dot, sepse thamë që jemi me natyrë egoiste, por të pranoj para Perëndis, para Zotit, krijuesit të tij që është mëkatar. Dhe kjo na thuhet në shkrimin e shenjtë Romakëve, libri Romakëve, kapitulli 3, vargu 23 na thuhet sepse të gjithë kanë mëkatuar dhe nuk arrin lavdinë e Perëndis. Pra shkrimi i shenjtë vë një barazi për gjithë njerëzit, që të gjithë janë mëkatar, askush nuk është më i mirë se tjetri, të gjithë mëkatojnë dhe nuk arrin dot lavdinë e Perëndis. Që do thotë çfarëdo që të bëjë njeriu me forcat e tija, me veprat e tija, por edhe me fetë e tija, me filozofitë e tija, ai nuk e arrin dot lavdinë e Perëndis. Dhe thamë që shumë fe, përveç se i thonë njeriu që përgjigjet i gjen brenda vetes, ndërkohë që brenda vetes njeriu ka vetëm mëkat dhe ligësi dhe mbrapsësi, i thonë edhe që po të bësh 1 2 3 4 gjëra, ti pastrohesh nga këto ligësi dhe je në rregull me Zotin. Për shembull, ne kemi fen më popullore në Shqipëri, që na ka ardhur, kuptohet, nga pushtuesit në Osmanet, që është Islami. Islami mëson njeriu që po të falesh ezën 5 herë në ditë namazin, ti çfarëdo që të kesh bërë, çfarëdo mëkati të kesh bërë, ty të është falur. Pra ti arrin lavdinë e Perëndis me forcat e tua. Ndërkohë që nuk i mëson njeriu që problemin kryesor, që problemin e ke për brenda. Nuk e ke të ajo që çfarë ti bën për jashtëmi. Njësoj si Islami kemi fen hinduiste, që ka të njëjtën teori, po e ka, ata i thonë karma. Pra, bën keq, ke karma të keqe, bën mirë, mbjell karma të mirë. Dhe nëse bën të mira, ti mbulon, pra me karmën e mirë mburon karmën e keqe, dhe sa më shumë karma të mirë, kur vete pasaj në botën tjetër, se ata kanë rigjenerimin në fakt ndryshe në Islami, nëse ti ke mbjell karma të mirë, ti si thua, rimishërohesh në një trup më të mirë në jetën tjetër, domethënë, ose në një specie tjetër, domethënë, kështu me radhë. Por Bibla na thot qartazi që në fund të jetës, kur del para Perëndis, nuk është se të vihet një peshore atje, ose një kandar, le të themi, që ke bërë më shumë të mira apo më shumë të këqija, po ke bërë më shumë të mira, atëherë vetëm parajs. Jo, nuk është fare kështu. Perëndia e urren mëkatin. E urren mëkatin dhe mëkati kryesor dhe më i madh që Perëndia e urren është krenaria, sepse është i njëjti mëkat që ka dhe Satani. Krenaria e bëri angjëllin Lucifer të bëjë Satan, dhe këtë krenari Satani mësoi njeriu që me anë të krenarisë tënde ti bëhesh vetë Zot, s'ke nevojë për Zotin. E zgjedh vetë jetën tënde, e zgjedh vetë fen tënde dhe të reatohesh me mëkatin tënd. Kurse Perëndia këtë gjë nuk e toleron dot. Dhe në fund na thuhet që ai, pra Perëndia nuk do lër asnjë mëkat pa ndëshkuar. Kështu që këto vepra fetare në profeti Isaia na thuhet që janë vepra të vdekura. Pra prodhojnë vdekje, nuk prodhojnë shenjtëri. Edhe janë të neveritshme, na thuhet me anë të profetit, në sytë e Perëndis. Kështu që njeriu vlen që të pranojë që është mëkatar dhe nuk e arrin dot lavdinë e Perëndis sipas shkrimit të shenjtë. Së dyti, njeriu pasi ka kuptuar që është mëkatar dhe që nuk e arrin dot me forcat e tija të jetë në parajs, të jetë pranë Perëndis në përjetësi, duhet të pranojë dhuratën e Perëndis. Pra të besojë në Jezu Krishtin si shpëtimtarin e botës. Nëse Jezusi nuk do kryqizohej në kryq për mëkatet e botës, mëkatet e njeriu nuk falen dot. Pra ai mori mëkatet në kryq. Prandaj dhe i tha dhe Perëndis në një moment, ati im, pse më ke braktisur, sepse mori gjithë mëkatin e botës dhe u shkëput nga Perëndia. Njësoj është njeriu i shkëputur nga Perëndia në mëkatin e tij. Është një mur kaq i madh që ndan njeriu me Perëndin. Dhe ky mur bllokon dritën. Mendoni veten sikur jemi të futur në një qeli që s'ka zritare. Pra jemi të shkëputur nga drita. Njësoj është njeriu në mëkatin e tij. Mjafton një mëkat në jetën e tij, një mëkat i papenduar, për ta bërë njeriu të shkëputet tërësisht nga Perëndia. Këtë na thot shkrimi në shenjtë. Por lavdi Zotit, Perëndia solli Jezu Krishtin, që është vetë ardha e Perëndisë në mish, për të bërë flijim për mëkatet tona dhe për të hapur kështu rrugën e shpëtimit, që është rruga e kryqit, midis mëkatarëve dhe fetarëve, që e çon njeriu në parajs. Dhe është pikërisht rruga e ngushtë për cilën Jezusi flet vetë dhe thotë: "Hyni nga dera e ngushtë, ecni në rruga e ngushtë, sepse e gjerë dhe e madhe është rruga që të çon në shkatrim, por e ngushtë dhe e mundimshme është rruga që të çon në jetë." Dhe në fund ai tha që unë jam rruga e vërteta dhe jeta, dhe askush nuk vjen tek Ati vetëse nëpërmjet meje. Pra kjo është rruga për të shkuar në përjetësi. Rruga që na garanton edhe përmbushjen shpirtërore në këtë jetë, çlirimin nga mallkimi më i madh i njeriu që është mëkati, pra mësimi satanik i mëkatit, që njeriu e bën pa vetdije dhe me kënaqësinë në egon e tij, dhe
sjelljen të bekimeve në jetën e njeriut. Është pikërisht besimi në Jezu Krishtin. Dhe na thuhet tek libri i Gjonit, pra Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 3 vargu 16, shkruhet sepse Perëndia e deshi aq botën sa dha birin e tij të vetëm lindurin, që kushdo që beson në të mos humbas, por të ketë jetën e përjetshme. Amen. Pra Perëndia që është dashuri, edhe pse njeriu mëkatoi dhe vazhdon ende të mëkatojë, të jetojë kundra Perëndisë, në armiqësi me Perëndin, sepse bën atë që Satani bënte dhe vazhdon të bëjë me Perëndin, pra të jetë kundra tij, dhe Satan do të thotë kundërshtar. Perëndia prapë vazhdon ta dojë këtë botë. Te këtu na thohet në kohën që është shkruar 2000 vite më parë, Perëndia e deshi aq botën sa dha birin e tij të vetëm lindurin, pra Jezusin. Fryma e shenjtë erdhi te Virgjëresha Mari dhe lindi Jezusi, shpëtimtari i botës. Pra Perëndia erdhi vetë në mish. Pra ky mister kaq i madh që ne ndoshta kur s'kemi për ta kuptuar, por vetëm kur të jemi në atë botë dhe dash Zotit të jemi në përjetësi me Perëndin, mund ta kuptojmë se sa Perëndia e deshi botën dhe se si ai erdhi në birin e tij Jezu Krishtin pikërisht për ta shpëtuar njeriu, për ta shliruar njeriu nga mallkimi i mëkatit dhe për t'i japur rrugën e përjetësisë. Dhe këtu na thuhet që kushdo që beson në Jezu Krishtin, në birin e Perëndisë, nuk do humbas, pra nuk ka për të humbur, por do ketë jetën e përjetshme. Pra ky është premtimi i Perëndisë. Pra ne na mbetet të besojmë. Por çdo të thotë të besosh në Bibël. Të besosh do të thotë të bindesh urdhërimeve të Jezu Krishtit. Dhe Jezu Krishti është fjala e Perëndisë, është i lindur nga fryma e shenjtë, është vetë Perëndi. Kështu që nëse duam të njohim Perëndin, mjafton të njohim Jezu Krishtin. Dhe Jezu Krishtin e njohim në shkrimin e shenjtë. Tani Jezu Krishti ka themeluar kishën e tij. Kisha e tij mëson fjalën e tij. Dhe në fjalën e tij na thuhet që besimi pa vepra është i vdekur. Kështu që të besosh Jezusin, së pari do thotë të pendohesh. Të pendohesh për mëkatin tënd, të besosh që Perëndia të ka dhënë këtë dhuratë, që është Jezu Krishti, dhe më pas ti bindesh Jezu Krishtit. Dhe pasaj të pagëzohet. Të pagëzohet në kishë, të bëhet pjesë e një kishe, dhe pasaj të vazhdoj të bindet çdo gjë që Jezusi ka thënë në fjalën e tij. Dhe kjo do të thotë që të jetosh dhe të ecësh përurësisht me Perëndin. Dhe duke jetuar kështu, duke pasur të jetë re, të rilindur, automatikisht njeriu përmbushet, sepse nuk jeton më sipas mishit, dhe thamë që mishi gjeneron vetëm mëkat, po jeton sipas frymës, jeton sipas frymës së shenjtë. Dhe shkrimi i shenjtë na thotë që nuk ka më as edhe një dënim për ata që janë në Jezu Krishtin, për ata që besojnë Jezu Krishtin dhe nuk jetojnë më sipas mishit, po jetojnë sipas frymës. Tek Ungjilli sipas Gjonit, Jezusi thotë që kushdo që dëgjon fjalën time dhe beson tek ai që më ka dërguar, që është Perëndia, ka kaluar nga vdekja në jetë dhe nuk do hyjë në gjyq. Pra nuk do ketë gjyq për të ditën e fundit, por ka kaluar në përjetësi me Perëndin. Jezusi ka vënë rrugën e tij që është rruga e shenjtërimit. Kjo pra është rruga e kryqit, kjo është rruga e besimtarit. Kështu njeriu jeton një jetë në dashuri dhe në të vërtetën. Pra duke pasur zemrën e Krishtit, duke ecur përurësisht me Perëndin, njeriu gjen pikërisht të kënaqësi dhe këtë paqe të jashtëzakonshme që vetëm Perëndia e jep, dhe jeton një jetë i përmbushur dhe me kuptim, larg egos, larg gënjeshtrave, larg mëkatit. Pra jeton një jetë të përmbushur. Ky është plani i Perëndisë për shpëtimin të dashur miq. Uroj që ky material të ketë qenë bekim për ju. Zoti t'ju bekojë që të gjitha. Amen.